Ka filluar procesuimi i kërkesave të shkollave fillore Imri Elezi dhe Vasil Glavinov për rritjen e numrit të paraleleve për shkak të problemit me ngarkesë të klasave me më shumë nxënës dhe pritet që të njëjtat të marrin përgjigje pozitive nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës. Kështu tha përfaqësuesi i Ministrisë Safet Neziri pas takimit me kryetarin e komunës së Çairit dhe drejtorët e shkollave në kuadër të kësaj komune. A i tha se Ministria Arsimi dhe Shkencës po bën analiza cilësore në bastës e cilës pasqyrohet gjendja reale e shkollave dhe do të shtohet edhe nga një paralele tek shkollat me këto probleme. Deri tani kërkesat janë për dy vende të reja, domethënë financime të reja, për shkak rritjes së numrit të paralel, numrit të nxënës nëpër paralele, domethënë pi 3 një plus një klas, edhe në Vasil Glavinov është kërkesa që është numri mbi 35, domethënë aty ka gjëse të rritet edhe një të ketë një plus financim të ri, apo ndë një punësim të ri. Por pra për them se tash ka fillu procesimi gjitha landve në Ministrinë e Arsimit dhe besoj që shumë shpejt do të i marim përgjigjet të shkollat të cëtë i kanë bërë kërkesën të këne. Ndërsa kryetari i komunës së Çairit Izet Mexhiti pret që në mënyrë urgjente të miratohet pëlqimi për financim të ri, me çka do të formohet paralele të reja dhe të bëhet shpërndarja e nxënësve në mënyrë normale. Ky problem, domethënë, me ngarkesë të klasave më shumë nxënës është vetëm në shkollën Imri Elezi, ka 3 klasa, ndërsa nëse ndahen, do të thonë duhet të ketë mbi 34 nxënës, duhet të ketë diku nga 37 nxënës, me çka edhe drejta ka aplikuar drejt tek Ministria e Arsimit për financim të ri që të formohet një klasë që të përndahet, do të thonë në 4 klasa dhe të ketë kushte normale për zhvillimin e mësimit. Dhe është shkolla tjetër Vasil Glavinov, e cila në kaluarën, do të thonë numri i nxënësve shqiptar ka qenë 8 i ulët, vetëm 5%, po tani është diku 30%. Neziri më tej shtoi se në kuadër të komunës së Çairit kohët e fundit është rritur dukshëm numri i nxënësve shqiptar, duke pasur dallim të madh nga i nxënësve Maqedonas, por pa pasur rënje të numrit tek këta të fundit.